Por edhe një kosto tek opinioni publik. Meqaj, te kjo kosto e majorancës, a ja vlen që të majoranca ta marrë këtë kosto për hirë të Olta Gjashkës? Jo, çështja është teknike, është ligjore, është dhe politike. Është teknike. Mendoni si kur atë ditë që u votua buxheti, të votoj edhe mos shpënja e Olta Gjashkës në gjyqë. Ishte mbyllë çështja. Ishte mbyllë. Pra mungesa opozitës dhe ajo zëllamani që ishte atere e kishin mbyllë. Nuk e mbyllë përse ja. U tregu e pavëmëshme. Ta kishte mbyllë atere do ishte... Nuk do bënim të biset dhe sot. Por, me cinizëm por e vërtet. Por më të ideni që ne jemi të fort... Kjo është për shtyllë gol. E solën sot. Tani sot e po diskutojmë. Qarë po diskutohet? Ne një 70 i kushtetutës pika 2, pika 3 flet për pavleshmërinë. Pavleshmëria është dispozit kushtetuse. Është dispozit kushtetuse. Nuk është ligj, është kushtetut. I vetëmi institucioni cili bën interpretim të përputhjes me kushtetutën është vetëm gjykata kushtetuse. Që nga ky moment, parlamenti o ja heq direkt dhe thot ka përputhshmëri, ose shpall pavleshmërinë e vetë, pa aftësinë e vetë, dhe thot, gjukatë kushtetuse, urdo zhjide këtë qështje. Tani këtu ka ngecur pra, edhe njërë të lutem, unë e ti ku ka ngecë qështja, po duhet të analizoj që gjithë qytetari dhe gjithë antarët e partijës socialiste, që nesër do votojnë të kuptojnë, golin atë autogolin që do të bëjnë. Sepse duan, apo nuk duan, si kur nesër të marrin vendimin që nuk do të shpjen gjukatë kushtetuse, do të futemi përsëri në tjenë cilëkër dhe përsëri gjukatë kushtetuse dhe thot, je detyruar të marrë vendimin të masel është mua. Se këtë ka thënë gjukatë kushtetuse, nuk ka thënë merë vendim ti dhe në edhi 70.4 thot, me emocion ose me inisiativ të kryetares, të kryetarit të kuvëndit, bëhet analiza dhe i dërgojët gjukatë kushtetuse. Pra i dërgojët, nuk thot votohë për ta dërgurë ose jo, po t'ja dërgojsh gjukatë kushtetuse. Pse? Sepse shë e qartë farë, interpretim dhe bëvet në gjukatë kushtetuse. Tani, nuk e dërgojnë këta. Po, po hedhë tezën e parë. Nuk e dërgojnë. Mbi kurizën e tyre sot janë një 7 qështje. Po shtojnë dhe një qështje 8, ku opozita në qovë se Gazbardi dilte gjysëmore me 4 qështje, do dalë gjysëmore e 10 minuta, 20 minuta duke mbajtur në kuris a Gjoçkën. Jo, zëtëni. Shkarkoj. E kini arruar Benametën tani, kemi arja verin për para. Po arjen Benametën o arrua sepse u zgjithë si qështje në kuptimin politikë, është qështje juridike tani. Ti interpretoj sa duesh, po u zgjithë. Po në qofë se nuk është zgjithë, inqeratorët i kanë kuris pëseja. Tani, qëditërisht, me një kosta politike, partijës socialiste, po mban kurisë Olta Gjashkën. Po, pse tani, këtu është analiza politike. Këtu tani, këtatë partijës socialiste, duhet bëj logaritë mirë, pse po e mbajnë kurisë? Për që arsye? Qëfar e lidhë partijës socialiste me Samir Tajerin? E shitën. Nuk theme shitën, po thanë, zëtë drejtësi dhe pro. E më njanuan, le të themi. Po, ja thanë drejtësis, më zëtë një. Që do të ligji? Ndërsa Olta Gjashka, jo. Dhe tani vjen Gazbardi dhe thot, Olta Gjashka, 1, 2, 3, 4, 5 dhe elitë komplet me familjen Rama. Dhe ka të drejta, thot një gjëtil. Dhe këta, në këtë presion, marrin vendime që janë absurde. Pse të theme janë absurde? Që të arish dhe të deklarosh që parlamenti nuk zbaton urdhët gjykatës kushtetuse, do thot që nuk e sensin minimal, një minimal të një shtetit demokratik. Atë që ka thënë Quçi pra, është sensin më minimal një shtetit demokratik. Pse flitet për kushtetutën, rojtari kushtetutës është gjykata kushtetuse, por ne kemi precedent, ne kemi precedentin më konfliktual që ka Shqipëria, që është mardhënë me Greqin, gjykata kushtetutë e rëzoj parlamentin, u ratifikuan parlamentin. Jo, nuk kaloj të këne jo. Gjukata kushtetuse rëzoj... Rëzoj qeveri, nuk rëzoj parlamentin. Rëzoj marveshin. Nuk është rast i parë. Ta një qëfar ka, presidenti, ka një kompetencë të godas një liqë, pra të një vendim gjukatë kushtetuse, po vetëm njerë. Dhe këte e ka dhe në kushtetuta, vetëm njerë. Po sta ja vendosë parlamenti. Por tëri mësot, nuk ke asë një dispozit. Nuk mund të ndosë një gjëtil që vendimet e gjukatë kushtetuse, ti mund t'i keq interpretosh. Si që po keq interpretojë, tani duke thënë... Por nuk i refuzon do të pëthua. Por ti nuk mund të thua shkur që nuk i zbatoj.
Pse? Se unë jam instancë me lartë. Për kushtetutën, instanca me lartë. Me lartë dhe vetë lart. Dhe ombrell mbrojtëse e çdo veprimi, njëkohësisht dhe shpatë, që pret çdo vendim që është në kundërshtim me kushtetutën dhe që nuk e lejon të bën gëk, është vetëm gjykata kushtetuese. Zoti Krashi, besoj kjo gjë